Tani kam derin të ftoj kryetarin e komunitetit musliman të Shqipërisë, Haxhi Selim Uça, për të mbajtur përshëndetjen e tij në këtë rast. Bismillahirrahmanirrahim, me emrin e Zotit, mëshiruesit, mëshirëbërësit, falësit. I nderuar Kryeministri i Shqipërisë, zotëri doktor profesor Sali Berisha. Të nderuar krerë të bashkësive për islame, shqiptare të Kosovës, Maqedonisë, Malit të Zi dhe trevave tjera të Shqipërisë. Të nderuar klerikë, të nderuar zotri ambasadorë, të nderuar pjesëmarrës, studius, akademik, zonja dhe zotrinj. Është kënaqësi e madhe që sot, në emër të vlerave të mëdha të një populli të vogël, të përshëndes këtë konferencë shkencore e para e këtij lloji e organizuar në vendin tonë. Kjo konferencë e organizuar nga Komuniteti Musliman i Shqipërisë, Bashkia Islame e Kosovës, dhe Bashkia Islame e Maqedonisë dhe mbar treva shqiptare përkon me 100 vjetorin e pavarësisë së Shqipërisë. Në këtë konferencë dy ditore, akademik dhe studius shqiptar nga të katër anët e trojve shqiptare të të plasin për rolin dhe kontributin jashtëzakonisht të madh të prishve musliman, të atyre klerikve të urtë që ishin për krah patriote shqiptare dhe në krye të çdo momenti vendimtar të historisë së vendit tonë. Shqipëria dhe të gjithë shqiptarët, kudo që ndodhen, prej disa muajsh kanë hyrë në vitin jubilar të 100 vjetorit të ngritjes së flamurit, shpalljen e pavarësisë dhe themelimin e shtetit shqiptar. Me këtë rastë, edhe Komuniteti Musliman i Shqipërisë ka marrë iniciativën e organizimit të shumë aktiviteteve, konferencave, botimeve dhe të ngjashme me këto, për të ndriçuar sa do pak historinë e lëvizjeve të mëdha kombëtare për liri e pavarësi, për arsimim dhe aspirata të nëndërtimin e identitetit kombëtar, rrytjen e vlerave universale islame dhe trashëgiminë e madhe, kulturore dhe të harmonisë dhe bashkëtesës tek shqiptarët. Kështu, kur u thon në përhistorinë e Shqipërisë dhe flet për këto lëvizje dhe përpjekje mbarëkombëtare, kupton se një rol të rëndësishëm kanë luajtur edhe rilindasit e mëdhej shqiptarë, të cilët në shumë raste ishin prirës musliman me detyra fetare që nga imam xhamishë e deri në drejtues të lartë si mifti, krye mifti, kadi, myderisë dhe kryetar komuniteti, ku në kushtet dhe rrethanat të ndryshme dhe shpesh herë mjaft të vështira, punuan dhe krijuan dhe ngritën për ngritjen e shtetit shqiptar, si edhe kontribuan për forcimin dhe konsolidimin e këti shteti duke dhe një ndihmës të jashtëzakonshme në formësimin e vlerave kombëtare dhe fetare të popullit tonë. Periuda e rilindjes kombëtare dhe ajo e pavarësisë dëshmuan se ekzistenca e besimit fetar jo vetëm që nuk u bë pengesë për përballimin e situatave të vështira të këtyre kohëve, por u bë faktor i domosdoshëm dhe i rëndësishëm për ruajtjen e pavarësisë dhe forcimin e shtetit, duke u vlerësuar se diversiteti fetar ka qenë dhe është një pasuri kombëtare, falë kjo prisve të shquar fetar, pastaj, pas shpalljes së pavarësisë së Shqipërisë, me 1912, klerik musliman
së bashku me ato të besimeve të tjera, radhiteshin mes personaliteteve politike e shoqërore dhe krah përpjekjeve të mëdha të lëvizjes kombëtare. Me shpalljen e pavarësisë dhe ngritjen e flamurit me 28 nëndorë 1912, krahas figurave patriotike të gjitha besimeve fetare në vendin tonë, të ishim pikrisht prisit musliman, të cilët të brumosur me kulturën e lartë islame dhe adhëdashurin ndaj vendet të tyre, shkruan me jetën dhe veprën e tyre historinë e lavdishme të vendit tonë. Në kryet të këtyre vjen Haxhi Bebi Dibra, i cili do të firmoste aktin e pavarësisë duke i dhënë një shtys të fort themelimit të shtetit shqiptar. Haxhi Bebi Dibra jo vetëm do të jepte fetvan për përdorimin e flamurit me shqiponjë dykrenare, por me 1912 do të ishte kryetari i parë i pleqësisë apo i senatit shqiptar, i cili i zgjedhur me propozim të Luigi Gurakuqit veproi në të gjithë fushat e jetës së tij. Më pas, Haxhi Bebi Dibra u ngrakua nga kuvendi me detyrën e komunitetit, me detyrën e kryemiftit të Shqipërisë për organizimin e komunitetit musliman në maj të vitit 1913. Dhe më pas, me 24 shkurt 1923, në kongresin e parë musliman, mbajtur në Tiranë, ku ishte një përfaqësi mbarkombëtare, kryemiftiu i Shqipërisë i emëruar nga qeveria e Vlorës, të zgjidhej si kryetari i parë i komunitetit musliman të Shqipërisë. Në mars të vitit 1924, me vendim të kongresit parë musliman, u hap medreseja e Nalte, e më vonë kjo u quajt medreseja e përgjithshme e Tiranës. Këtë shkollë, e cila shumë shpejt u bë djepi i dijes dhe i kulturës kombëtare, e kanë drejtuar personalitetet të shquar si Çamil Bala, Hafiz Ismet Dibra, Yunus Buliqi, Haki Sharofi, Esat Viftiu e të tjerë intelektualë. Më pas, shkrimet kundër ideve komuniste vinë të revista Zanë i Nalte, që në numërat e para të botimit të saj në vitin 1923. Kurse gjatë kohës së komunizmit, të gjithë ato hoxhallar dhe adhëtar që kundërshtuan ide shkatrimtare të këtij regjimi, u përndoqën, u burgosën, u internuan dhe u vranë, por as kjo nuk mundi të shkurte rënjët e besimit fetar në vendin tonë. Kështu, në këtë konferencë dy ditore, studiusit shqiptar të të flasin pikrisht për këtë personalitete shqiptare të kulturës islame, të cilët kryesisht janë dietarë dhe prijës fetar, por nuk mungojnë edhe më derrisë profesor katedrash universitare, udhëheqës politik, deputet, senator, ministra, mjek, kryetar parlamenti, kryetar bashkishe, lider dhe udhëheqës të lartë të komunitetit musliman shqiptar në trojet tona dhe ndisa dhe diaspor në gjithë vendet ku ishte e mundur. E përbashkëta e këtyre është se ishin të brumosur me besimin e lartë islamë dhe me dashurin për atë dheon dhe shërbimin ndaj vendit dhe të popullit tonë. Unë së fundi e lutë Zotin lartësuar që t'i japë sukses punimeve të kësaj konference dhe të përfundojnë gjithçka si është më mirë. Zoti ju bekoftë ju, Shqipërinë, Kosovën dhe mbashkëshqiptarët kudo që janë. Ju faleminderit.